Shqip Morina Bajraktari i ka përfunduar studimet e violinës në Akademinë e Muzikës në Universitetin e Prishtinës. Nga viti 2003, ajo është violiniste në Filharmoninë e Kosovës. Shqipe Morina Bajraktari shquhet për punën e saj si pedagoge e muzikës, violinës në Shkollën e Muzikës Prenk Jakova në Prishtinë. Në vitin 2009, ajo fiton çmimin si pedagogja më e mirë nga European String Teacher Association në kuadër të Ars Kosova. Dhe po ashtu, në vitin 2023, pedagoge e dalluar në garat Gloria Artist Music në Vjenë. Në garat ndërkombëtare, nxënësit e saj kanë fituar çmime të para në violin. Nxënësja e saj Sibora Resyli ka fituar trofeun në garat për violin në Vjenë dhe Gjirokastër. Bashkë me nxënësit e saj, Ajola Bajrami dhe Sibora Resyli luajnë në violin këngën Me lule të bukura. Ashtu si çdo të diel, po takohemi edhe sot në emisionin Muza, emisionin e kulturës Muza, që është profili i një artisti. Dhe sot e ftuara jonë është shumë e veçantë. Ajo është violiniste në Filharmoninë e Kosovës dhe po ashtu një pedagoge e shquar e violinës. Ju urojmë mirëseardhje në Muza, Shqipe Morina Bajraktarit. Shqipe, mirëseardhje në Muza. Mirë se ju gjeta fitnete, knatësi gjithsesi. Faleminderit, pyetja e zakonshme që bëhet, si e? Mirë, faleminderit, shumë mirë. Ju si e ne? Mirë, cilat janë aktivitetet tua këto ditë, sepse dim se e shumë ngarkuar si pedagoge muzikës, po ashtu edhe si pjesë, si violiniste, si pjesë e Filharmonisë së Kosovës. Me çka po merresh këto ditë? Po, në fakt këto ditë e kam pasur, domethënë këto 2 muaj të fundit tepër të ngjeshur, domethënë agjendën, duke qenë se jam pjesë e Filharmonisë së Kosovës, koncertet e tona janë çdo 2 javë pa ndalshme. Pastaj në anën tjetër që nga muaji prill kemi filluar me gara, domethënë me nxënësa, duke di që do me thanë unë është rëjtë si që e ceket ma herët dhe tyrën e pedagogës e violinës. Pjesë e përditshmërisë tënde, profesionit tënde është violina, puna me nxënësit si pedagoge, garat ndërkombëtare ku bashkë me nxënësit je kthyer gjithmonë me triumfe dhe me çmime. Si arrin këto? Po, këto nuk është edhe aq lehtë, duke qenë që unë jam mjekësisht ushtrej dhe detyrën si antare Filharmonisë e Kosovës dhe koncertet tona të Filharmonisë e Kosovës, si që dini, janë shumë të shpeshta. Në anën tjetër, me nxënësa, punë maratonike, për shkak që garat, do me thonë, vetëm në këtë sezon, nga muaj e prill kemi fillu, do thotë, kemi fillu prej Bulgarisë, do me thonë, në Sofje të Bulgarisë, ku kam kandidu me 5 nxënës, të gjithë kam fitu çmimin e parë. Pas taj rukëtimin, pas 3-4 dite kemi vazhdu në Macedoni, në Shkop, ku dua ta ceki një detaj që në komision kanë qenë 7 veta, 7 kanë profesor, 5 sërb të Sërbis, dhe 1 i Macedonis dhe 1 nga Shqipria. Dhe aty kam kandidu me 11 nxënës, të 11-tit kanë dalë me çmim të parë, si dhe 4, do me thonë, finalista, prej 11-ve 4 të mitë finalista, gjësej, do me thonë, kanë qenë 600 kandidat. Prej 600 kandidatve, do me thonë, kom arrit, nxënësat e mi kemi arrit, me hyjë në finale dhe prej me 4 finalist që e ceka, si dhe në grupin e të gjithë finalistve
do më thanë, dy kanë dalë, njëra laureate e fitoj qmimin, tjetra performusja ma e mirë, do më thanë në Shkodër. Pastaj kemi vazhdu garat në Shkodër, ku kam dalë marë pjesë me 7 nxënësa ose 8, nuk jam e sigurt, gjithë janë qmimet e para, pastaj kemi vazhdu në Gjirokastër kam arrit mi marë qmimet e para për sëri, si dhe trofeon, si Bora Resvili, vajza e cila më vonë dhe të endë gjoni duke luajtur një trio, vendosëm aty për aty të e luaj. Do me thonë, ajo është fituse e qmimit Grand Prix, do me thonë trofeon, këtëherë trofeo erë në Prishtinë, më pas vazhdoj në Vjenë, ku në Vjenë për sëri fitoj trofeon, fitoj kupën, dhe në zënsa tjere dhe Ajola, e cila do të luan bashkë me neve, fiton qmimin e parë në Shkodër, në Gjirokastër. Ka dhe shumë zëns tjerë të cilve ju kërkoj falje për shkak mungesës së kohës, që nuk të të mund t'ju apërmendi emrin, po që jam shumë krenare me ta dhe i dua shumë. Më pas taj kemi vazhdu gare në Tirana Talents, ku në zënsit për sëri fitojnë qmimet e para, ndërkohë si Bora fiton qmimin virtuozja e kompeticionit, po dhe tani na presin gara dhe tjera, ndoshta nuk po e harojnë do njëse atë shumë kanë qenë, sa që do me thonë koka ime është shumë e ngarkuar, se tregova dhe ma herët njëkosisht me koncerte, si që dini para dy dite patëm koncertin dhe të filharmonis, ku vërtet kërkohet energji shumë e madhe, për pas që duhet me shku ne si instrumentista duhet të praktikojmë edhe vetë. Shqipe, ne të urojmë për gjitha këto qmime, të cilat sigurisht janë fryti punës shumë vjeqare me nxënësit, dhe më thonë meritat për ty si pedagoge dhe punës atyre nxënësve me instrumentin e violinës. Sa duhet t'jenë përkushtuar, dhe më thonë, sa duhet t'jetë profesional, ky komunikimi, puna mes jush që ta rrihen këto rezultate, sepse ne pam edhe koncertin e fundivitit në të shkollës Prenkja Kova që më bajt në Prishtinë. Po, vërtet, fitnet e puna është maratonike, si nga ana e fëmive, ashtu edhe nga ana ime. Mua prindrit njohen që jam vërtet e qmendur pare në këtë cilësine pedagogës, jam me shumë kritere, do të thot, kam ju jap dashuri shumë të madhe fëmive, po momentin që fillojmë mësime, do me thanë, raporti jo ndryshon tërsisht, ata ka fëmi edhe me 5 vjetë që është, deri në moshën 20 vjeqare, po të gjithë janë të vedeshëm që momentin që majmë, do me thanë, fillon ora mësimora, ata duhet t'jenë përkushtuar 100%. Si dhe duhet praktikojnë, do të thot ajo e bukra e krejt raportit ton, është që funksionojmë si tre këndë shprend fmi, më thos, shumë mirë, ndër vite, do me thanë, edhe e kanë kuptu që violina kërkon është instrument shumë i vështirë, pra ndaj edhe quët mbretresh e instrumenteve natyrish, edhe fmit janë shumë të vedeshëm që duhet të ushtrojnë. Do me thanë, ka nxënësat me që dërin 4 orë në ditje ushtranë, praktikojnë, pra ndaj edhe suksesi është evident. Do të thotë, është reciproke, edhe onë si pedagoge, më besoni që maksimumin e maksimumit e japë me ta. Do të thotë, në gjdo tingull, gjdo notë, gjdo mundohem në gjdo aspekt, si muzikor, si intonativ, si teknik, pa, në të gjitha ato, do me thonë, aspektet të cilat e bëjnë një violinist të mirë, i trajtojnë mënyrën më të mirë, mundohë asë pako. Po, do me thonë, është sukses për nxënësit, për ju si pedagoge, sepse dimë se në këto gara marrin pjesë nxënës nga qendra të njohurat kulturës, të muzikës, të cilat kanë ndoshta traditë më të madhe edhe se Prishtina. Pra ndaj të garosh me në këto gara dhe të fitmarë shmime të para, kjo është një punë e madhe, gjithsesi. Po, natyresh. Cile nga gara do të veqoje, për shembull, ku ka qenë konkurenca më e madhe? Po, konkurencë ka gjithandej. Dhe më thonë, në Vjenë ka qenë, tash si Bora që ka qenë,
vjen ka qenë natyrisht konkurencë shumë e madhe. Pastaj në Gjirokastër, konkurencë maramense, dihet ju shumë mirë cekët. Në më thonë, Shqipëria është një vend ku muzika klasike është tradit e moshme, e tyre, e vjetër. Mirë po, ajo që kam zonë fakti fitnete, duke qenë që unë, në më thonë, edhe në filharmoni punoj që 22 vjetë dhe 21 vjetë si pedagoge, një vjetë ma vonë kam fillu. Më kujtohet fillimet e para të mijat, kur janë bajtë kompeticionet, si të mos në Ars Kosova, të profesoresha ime e nderuar se unë jam i studente si Hana Vadibukut, edhe më kujtohet kur vinin nga Shqipëria, fillonin të më dridheshin këmbët. Në më thonë, ashtu ka qenë diferenca e madhe, në më thonë, e nxënësave atje dhe nxënësave tonë, sa që si avlen as me u diskutu fare. Po tani, me bindjen dhe kompetencen më të madhe, e them që çmimet në Shqipëri gjithandej po i marrin nxënësat e me. Po e hupë në bas pak modestin, po do me thonë tash dalimi është jashtëzakonisht i vogël ose dhe fare, ndoshta dhe tonë të janë edhe më të mirë. Është e mira fitnete se në Shqipëri gjithmonë punohet teknika, motorika, po kjo pjesa e muzikalitetit pak sa ju mungon. E unë për vetën time në muzikalitet punoj shumë. Dhe thot frazimin edhe pëse është klasa e parë, një nëzënzimi din me bo frazë. Dhe me thonë ato të cilat mësime, unë prej Sihanës i komësu në fakultetë, se ma herët se kam pas fatin si hanën me pas profesoresh, duke di që unë vitin e pare kam kry në Sarajevë violinën, orte violinës, dyti në Shkup, fati i mirë për mua dhe për nëzënësat e me, tani, ka qenë ardhja si hanës prej Rusisë, do me thonë as i kam baru studimet në Moskë, dhe të thotë, unë mësimet me si hanën në atë mosh i kam bërë, kur fmit nëzënësat e mi i bëjnë me ditën e parë që takohen me mu. Po flasim këtu për nxënësit e shkollës muzikës së ulët dhe të mesme, Prenkjakova në Prishtinë, të cilët nuk kanë as ndërtesë adekuate, po bëhen kaq vite pas luftës që nuk ka, do të thonë, nuk është ndërtuar shkolla e re dhe ju edhe në ato kushte keni arritur sukses me nxënësit tuaj. Pikresht, është shumë e vërtet, një e vërtet të hidhur, shumë e dhimshme. Unë gjdo intervjisë që kam pasë dheri më sot, gjdo herë kam përmend këtë tragedi, se menoj që kjo është tragedi, për posë që se kemi salën e filharmonisë, e toperës, nuk e kemi edhe bazën, do të thotë nuk e kemi një objekt të shkollës muzikës, shumë vite, sot nesër, po këto kanë bedë vetë të më fjallë, po fitnete kjo, nga këto e shetë që kur është vullneti, Elani, për punë, dhe me thonë këtë tjera atë janë ndështëta dhe subjektive, ma pak të rëndësishme, edhe pse janë shumë të rëndësishme, po prapë se prapë vullneti i madhë edhe dëshira për si fëmijë, si unë, për me arritë, ka qenë evidente. E plus është një shqetësim tjetër se fëmijët tanë për dallim prej Shqipërisë, që në Shqipëri me moshën 6 vjeqare drejtohen në lice artistik, fëmijët tanë bredhin poshtë lartë, nga një shkollë në shkollën tjetër, do me thanë, edhe prapë konform këtyre kushteve të vështira, që i kanë, kur vërtet kanë vullnetin për punë, menojnë që gjithë shka ja delë, dhe që duhet me dashët. Do të ndalemi për pak qaste edhe në koncertin e fund vitit, i cili u mbaj, dhe më thënë, nga shkolla Prenkjakova, ku u prezentua edhe me shumë sukses edhe kori, po sidomos puna e orkestrës. U luajt një nga pjesët shumë të vështira, si që është Lakrimoza e Mozartit. Ma ndje kjo u arrit, mrenda një kohë shumë të shkurtër. Pikresht, mund të them që për mrenda 10 dite e kanë arrit këtë nivel të interpretimit. Thank you.
Për mua ka qenë knaci, më besoni atë natë në koncert, mua më dollën edhe lotët. Nga gëzimi, nga qefi, kur i pashë në zonë sa teme, se aty kish, për shumë Lir Hajrizi është vetëm 10 vjeqarë në klasën e 3-4, dhe luan të vepra... Si i rritun. Si i rritun, absolutisht, po, bile dhe dirigentja shumë entuziaste, pastaj bardhja, i cili kritika adaptu ato vepra, koordinatori shkollës e muzikës. Në me thanë, për mua vërtet, unë shumë jam di krenare, në anën tjetër Ajola, luajti Vivaldin dhe Stirnën e Verës, pikrësh, e cila kërkon vërtet përgatitje teknike, muzikore, tjera, dhe menoj që dolen me sukses. Të flasim pak për rrugtimin tuaj artistik, ju jeni një kohë të gjatë, pjesë e Filharmonisë e Kosovës, edhe kjo një angazhim mjaft i madh, i vështirë. Dhe me thanë, unë në Filharmoninë e Kosovës ka 22 vite që punoj, dhe me thanë, është, menoj që është punë që e dushëm, edhe me knatësin matë madhe, boj, s'ka ma bukur se kure punon, edhe do të thotë në cilësin e instrumentistit je, edhe në cilësin e pedagogut, do me thonë ta mam përmbushje totale një muzikanti, natyresh s'ka qene letë, duke ditë që me Filharmonit Kosovës në tërkohën kemi pasu thime, në anën tjetër familja, si nanë, do me thonë kam pas obligime dhe për dy fëmijët me, dy djemë, të Harisin dhe Amaren, do më thanë të cilët me raste ka pas që, do më thanë, s'ko mujtë mi u dhonë matë miren, do shta, si nanë, po prapë se prapë, falemderohem Zotit për këta dy djemë si Flori që i kam, po e humba s'pak modestin. Edhe njëri nga ata po vazhdojnë për muzikë? Po Harisi është bariton, do më thanë Haris bajraktari, më parë thonin, Harisi, djali Shqipës, tashtë kam fillu me thonë, Shqipja nana e Harisit, po mu po më gëzon me gjithat e kjo, po, natyresht, Amari është jeton në Amerikë, është teknologi ushqimit, a i ishte pianist i shkëllqyër, po që e rëpreu, si duke të frigu prej nanës, duke e po nanën me angazhime, me vështirësit, sfidat e jetës të cilat ko paskohen na dilnin për para, vendosit... Shohim se Filharmonia e Kosovës kove të fundit është shumë aktive me koncerte, me operat që janë bu në skenë, dhe më thënë aktive me koncerte jo vetëm në Kosovë, për edhe jashtë Kosovës. Po ashtu dhe Filharmonia ka shumë sfida, një nga ato është se ende nuk ka një salë koncertale. Si po arrini, dhe më thënë, në këto kushte, edhe ju si pjesë filharmonistë, dhe më thënë, është një sfidë kjo? Me të vërtetë është një sfidë. Kemi vështirësi shumë të mëdhaja. Në një, në aspektin akustik, bajmë prova në atelje, në aspektin higjenik, në aspektin e ambientit në të rësi, dhe me thënë, ato janë e të mërshme, në më dhanë kushtet e të mërshme me të vërtet jo në përkeqardhje. Ato që janë elementare, për fatë keqë. Elementare, bazike, të lutëm, se instrumentet tona kërkojnë edhe ambientin, kërkojnë temperaturat, mirëmbajtje. Me të vërtet, nuk po kom qef kjo emision e marë kahje të ankesës, po vërtet, është lem për të dëshiru. Në anën tjetër, koncertet tona janë shumë të shpeshta, pjesa tjetër, do më thamë, po funksionon, prapë se prapë, është shumë okej, dhe vërtet kemi vullnet, tash kemi edhe prurje të reja, kanë arë studenta, do të thot tash për posë që egziston Filharmonia e Kosovës, është edhe orkestri operës, u djali e në fakt është në atë pjesën e operës i solist, po është shumë, do më thamë, mu pëmbon shumë me uni krenare dhe shumë e lumëtën, kur pisho instrumentistat e ri, në më thonë kanar, kuadër i ri, cilë të vërtet du të një dhanë hapsir, ata, në më thonë, veç e forcojnë nivelin tonë artistik në Filharmoni, është mirë, menoj që mirë është të keshku, po shpresoj të vazhdoj kështu.
Sigurisht e ardhmja u takon trive dhe këtyre talentëve me të cilët ju punoni si pedagoge. Përgjithsi, a jeni optimiste, si e shikoni të ardhmen e këtyre instrumentve të rinj që po vinë dhe ndoshta i bashkon edhe Filharmonisë Kosovës pas një kohë? Po, natyrisht. Në fakt, për këtë kuadër cilën jam duke e përgadit, dashë zoti let vinë në Kosovë, pse jo, po synimet e tyre janë më lartë, sinqerisht. Jashtë Kosovës? Ja, jo, jashtë Kosovës, do me thonë, ka në zënsat me cilët vetën e shojnë si solista, jo në si tutista, në rast konkrete kam, harova me përmen, Barle Pajën, i cili, do me thonë, një djallë, i cili vjen nga një fshat, i Podujevës, dhe në moshën 11 vjeqare, fillojnë me punu me te, dhe në moshën 14 vjeqare, bardhi në Londër, fiton çmimin e parë, më besoni, bile, nëzënësat e mi modele kanë bardhin. Do të thotë për 3 vite fitnete dhe nuk luan, vepra shkollës fillore të mesmës, po luan vepra që luan në fakultet dhe master. Do me thonë, një fmi i cili ka qenë, një djali i cili ka qenë gjeni. Ati i them gjeni, për pos gjenialiteti që ka pos a i dhe punën. Do me thonë, dy ati ka bashku dhe ka arri, do me thonë, për 3-4 vjetë me fitu bursë të plot në Londër. Do të thotë, a i sot është violinez për Duart Rokitje. Dhe pranë jeton në Gjermani, është violinez që vërtet kisha dosht gjdo njerin me po në nivelin e bardhit. Kështu që rrugët janë tapura. Rrugët janë tapura, ta shte dhe edhe natyrisht shumë ma letë vinë, masina u ka një këto viza, ma letë shkojnë, dhe të ndjekin edhe masterklasa, unë jam e hapur për nëzënsa, më besoni me raste mbajnë masterklasa me Sihana Vadivukun, me violinista tjerë, Lash Zotit më rinë dheri të vengerovjet e të tjerë, do me thanë rrugët i kanë të hapura. Ata po ndjekin andrën e vetë. Eksakt. Shqipe, cili është kompozitori ytë që e përqenë ma shumë, apo një vepër, të flasim pak për këtë pjesën artistike? Unë si studente, si Hana e dent, ja kështë e ba, si Hana s'këtë pytje të kishë përgjegjë, unë bahun e kom dash shumë. Do me thonë, ajo që ka mas shumë tim ka flejtë prej kompozitorve, prej veprave, ka qenë bahu. Dhe tëtë me qefin matë madhe kom bujtë. Natyresh, kompozitor ka plotë cilët nuk mujë minda, kuptën, po bahu, natyrit, Beethoven, Mozart, i me atë stilin e vetë unik, në të thëtë, plot ka, plot. Mendelssohn për violin, për qenë shumë, koncertet e Mendelssohnit, pas taj bruh, tjera. Po, përveç muzikës, a ki kohë të merresh me në kohën e lirë, me ndonjë hobi, apo me qka merresh në kohën e lirë? Përveç pjesës muzikore, du më thonë profesionale, nëse arrin? Nëse arrin, kohën kur kam pak kohë, se vërtet shumë e kam ditën e ngjeshur. E din kolegët e mes do t'i përmendi detajet pse si. Po, kur kam kohë, lexoj, mundona me lexu. Pastaj kuzhinën e kam idol, kuzhinën e dashuroj shumë dhe nëse ndonjëherë kam ndonjë shqetësim emocional ose diçka, pak kohë ja kushtoj leximit, aso muj, pjesën tjetër gatuaj. Do me thonë kuzhinën e kam... Pas muzikës, e? Pas muzikës, natyresht. Mirë shumë, edhe kuzhinë e thonë është artë edhe kuzhinë. Artë, vërtet është artë. Po, e sukseshme, dhe me thonë, veç muzikës edhe në kuzhinë, edhe nga ti. Paj, mund të them që po. Po, kur do në diqka. Shqipe ishte knarësi,
që biseduam sot, që ishim bashkë, besoj për mua, por edhe publikun që ishe pjesë e emisionit Muza. Faleminderit. Knatësia ishte dhe imja. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Ja, pra, teleshikues të dashur, ishin këto minutat e emisionit Muza, deri të dielën e ardhshme, miru pafshim.